Sporedno të thënë që vendosja e marveshës ose ratifikimit marveshës si kusht për liberalizimin e vizave është edhe i padrejtë dhe i papranueshme. Dhe mendoj që në këtë drejtim institucionet e Republikës Kosovës do të duhet që të intervenonin dhe të kundërshtonin këtë kusht të Komisioni i Bashkimit Evropian, sepse nuk ka kurfar gjithëshmërie logjike as racionale në mes të ratifikimit kësaj marveshje edhe kriterive për liberalizim të vizave. Unë kam pasur disa diskutime me deputet të Parlamentit Evropian, kur ata ishin Prishtinë në këtë komisionin për zbatimin e MSA-s, si dhe me komisionerin Han, kur ishte pashtu në Prishtinë, dhe në secilin prej takimeve u kam thënë që kjo është edhe pa drejtë dhe pa pranueshme. Në fakt, mendoj që po të kishte pasur një vendasmëri më të madhe nga institucionet e Kosovës, ky kriter nuk do të na vihej i fare, sepse prapë them është edhe i pa drejtë, edhe është i pa presedent. Pra nëse i krahason vetëm vendet e rajonit, ansëm që prej marit zi, jetërit e Serbia, të cilve u janë liberalizuar vizat shumë herët se Republikës e Kosovës, asë njërë për të nuk kanë pas kusht këtë kusht. Pas Kosovë nuk e ka kusht që ta ketë tërë vijen kufitarë, të kufirin në ndërkomtarëve, të ratifikuar dhe të demarkuar, po vetëm në rastën e marit zi. Sëpse për shaman ne kufirin dhe me Serbi nuk e kemi të demarkuar, pa e nuk në është vën kusht. Pas marit zi nuk e është vën kusht kufiri me Kosovë, kur janë liberalizuar vizat, e asë bisë. Më thonë, këtu po bëhet një loj standart e dyfishme Republikën e Kosovës, jo vetëm që deri tash qytetarët e Republikës Kosovës janë bajtër si qytetarët e vetëm në rajon të cilët nuk kanë lehtësi të levizjes në zonën Schengen, po edhe tash, kur përfundimisht edhe një vlerësim edhe një propozim pozitiv përsa e përket kësaj qështje, prap jam vendos disa kushte të cilat në njërë nën janë padrejta, në anën tjetër janë jo praktike, edhe për më tepër vetëm sa po e thellojnë krizën politike në vend. Kështu që mendoj që natyrisht Republika e Kosovës duhet të jetë vendosur në mbrojtjen e interesit të vetë, të territorit të vetë, të sovranitetit të vetë, dhe askush nuk mund dhe nuk ka drejt që të na vendosë kritere në cilat kërkohet një përse që ne të heqim dorë nga territori për një përfitim si që është liberalizimi në vizë.